dhimbje lot pati në mbledhjen komemorative për vdekjen e Lek Xherkës. Këta të praneshëm u mblodhën të dielën në Prishtinë për ta kujtuar ish gazetarin dhe veprën e tij. Xherka, që punoi në Radio Prishtinë, pastaj në KTV, së fundmi në Radio Televizionin 21, u çmua lart nga kolegët. Leka lë gjurmë fillimisht si gazetar e më pastaj edhe si udhëheqës medial. I dha frymë dhe vulë medjeve të cilat i udhëhoqi për vite më radhë. Leka ushqua dhe në luftën tonë të përbashkët për të ndërtuar një shoqëri plurale mediatike. Gjatë fjalimit, as afërdita Saracini Kelmendi su përmbajt nga lotët. Ju përgjigje profesionit ndershëm, i deshte njerëzit ndershëm, i ke ndershëm. Përveç punës si gazetari, ndjeri u çmua edhe për kontributin e tij në vendin kombëtar. Si organizatori ngjarjeve muzikore dhe ngjarjeve zbavitëse shoqërore të asaj kohe, të cilat ishin posaçërisht të rëndësishme në kohën kur kishte nevojë për ngritje dhe afirmim të kulturës shqiptare në Kosovë, dhe në përmjet afirmimit të kulturës edhe ngritjes e ndjenjes kombëtare. Lek Xherka u varros në mesditë në varrezat e kryeqytetit në Arbëri.